Përshëndetje jeta është qef. Doja të të t'i thoja bashkisë Kamzës se ka 20 vjet që na premtojnë do ta bëjmë këtë mandat, do ta bëjmë mandatin tjetër. Shikoje. Gjendjen e rrugës Lezha as 10 metra larg qendrës ka Laknasit. Varrezat po na hyjnë Po dita ditës po na bllokojnë rrugën, shikoj. Shikojeni si si shkon makina. Ferra këne, ferra anej. Mbeturinat po na bllokojnë rrugën. Shikoj. E vetmja rrugë që ka 20 vjet që thojnë do ta rregullojmë, do ta rregullojmë, edhe është vetëm 10 metra larg qendrës ka Laknasit. Ju lutem, ju bëj thirrje bashkisë Kamzës ta shikojnë këtë video. Faleminderit.